Shfaqa dramatike Kuartet do të njitet këtë mbrëmje për publikun në krye qytetas në skenën e madhe të teatrit komptar. Pas premierës në teatrin Dodona në Prishtin, Kuartet vjen për her të par në Shqipri në shenjë bështetje të aleancës për teatrin dhe përfajsuesve të saj. Regjizori i shfaqes Andreas Proneg tregoj për njëzën 24 se dëshira e ti e madhe ishte të silte Kuartet në Shqipri duke cilësuar skenën e teatrit komptar më të veçantën në Europë. Nuk hezitova as pak të silja këtë dramë në Shqipëri, për mua kjo është teatri më i veçant në Europë. Ne jemi këtu për të mbështetur dhe për të mbajtur gjallë skenën e ti. Shfajgja do të venduset në sken nga dy aktorët kryesor, Ariola Demiri dhe Alban Beshiraj, i cili është një kosishtë edhe për këthyesi i verprës. Ti mbështesin aktivistet e alancës për mbrojtjën e teatri që të mbahet ritmi i shfaqeve artistike në tate. Më ndumë që ta sielin pak të nësile dzimë skenik me disa aksionet vogla. E shkruar nga Heiner Müller, në 1980-ën, vepra flet për dramën mes dy karaktereve, të vendosur në dy situatat të ndryshme, të cilët mundohen të ndryshojnë karakterin, por përfundojnë në vetë shkatrimë.